Skandalet e VIP-ave ja si u bën të famshëm disa nga këngëtarët shqiptar. Shumë prej artistëve shqiptar adhurohen për artin që bëjnë, por shumë prej tyre janë përfshirë në skandale të ndryshme. Më poshtë po sillim disa nga të famshmit dhe historitë e tyre që u bën bujë në media. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Te fituan famën më të madhe se ata që ndërronin, fal deklaratave, pozave, madje dhe jetës së tyre personale. Rozana Radi, në fillim të vitit 2011, qarkulluan disa foto të Rozanës, ku shihej krejtësisht e zhveshur në pjesën e sipërme të trupit. Për këto foto, të cilat qarkulluan për një kohë të gjatë në media, këngëtarja akuzoi Rezarta Shkurtën për publikimin e disa imazheve, duke qenë se tashmë ato janë në armiqësi që vështirë të shëndrohet në një marrëdhënie normale. Ermal Mamaçi dhe Olni Nasdejli mbërriti në Shqipëri dhe promovoi disa nga kulturat e vendit tonë. Për këtë arsye dhe për të gjithë ato çfarë dhan disa detaje më shumë mbi jetën e saj, ai u ftua në emisionin Xing Mermalin. Edhe nëse nuk e keni ndjekur, me siguri keni dëgjuar mbi incidentin që ndodhi për shkak të pyetjes së Kevinës dhe për masat e mëdha që mori kjo ngjarje. Sipas Olni, nuk është histori e hijshme që Nas të pyetej në praninë e saj nëse udhëtonte për të takuar vajza të tjera. Debati vazhdoi edhe më vonë kur të dyja palët publikuan me anë të një videoje kundër përgjigje dhe akuza ndaj njëri tjetrit. Fiola Morina, në janar të këtij viti, Fiola Morina u dënua me arrest shtëpie pasi po tentonte të hynte në territorin shqiptar me dy armë zjarri me vete. Partneri i saj, Fisnik Syla, po ashtu u dënua me heqje lirie për shkak për disa kohë, pasi ishin së bashku me këngëtarën në momentin e ndalimit nga autoritetet. Pas disa ditësh pas martesës së saj me biznesmenin në Maldive, Fiola Morina u dënua nga gjykata e Kuksit me 6 vite burg. Thank you.